Në kuadër të fushatës zgjedhore edhe dega lidhjes demokratike të Kosovës dhe kandidati për kryetar Hatim Baxhaku bashkë me kandidatët për asamble sipas bashkësit të listës Hazis Hodaj është shprehur se qytetarët e Prizrenit do të përcaktohen për Hatim Baxhakun për kryetar komune dhe për kandidatët e lidhjes demokratike të Kosovës për këshilltar komunal, sepse jemi duke kontaktuar në terren me ndek të shumta si në Has për drejni dhe brenda qytetit. Realisht jemi në shpicën e fushatës, jemi vazhdimisht në lëvizje, po vizitojmë në ndegë, po vizitojmë lokalitete. Këto ditë kemi vizitu lokalitetet dhe Hasit, qëtunën të djelin të hanën, ishim në pjesën e përdrinis, kemi vizitu lokalitete në për qytet në ndegë tona, vazhdimisht jemi në fushat, në kontakt me njerëz, me grupet interesit, me intelektual, do më thonë jemi në levizjet vazhdushme. Një ekip tjetër po punon në fushat, derë-mderë duke u kërku mbështetjen për lidhën demokratike, duke kërku që të mbështetet programi lidhës demokratike. Kështu, jemi pak, janë në levizje djemët, janë në levizje kandidati për kryetar, pak njerës ka në zyrë, po janë gjithë në teren. Gjatë shpalosis e programit qeverisës dhe prezentimit të kandidatit për kryetar dhe të kandidatëve për këshilltar komunal, po shpjegojmë se kjo forcë garanton se ky qytet do të qeveriset mirë me fitoren Hatim Baxhakut dhe kandidatëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës për këshilltar komunal. Me 22 tetor të Prizrenit do të rikthehet qeverisja e drejtë, e shëndoshë dhe që garanton prosperitet, ka theksuar Hazis Hodaj. Shihet, sinqerisht, shihet një mbështetje e madhe, një përkrahje e madhe që i jepet doktor Baxhakut për kryetar komune. Shihet që populli dhe votuesi është vetëdijsu dhe nuk mashtrohet tani me intervenimin kohë fushatash, me projekte, me kubza e tjera tjera, po e merr shtruar fushatën dhe e analizon mirë programin se cili do të jetë programi qeverisë për 4 vite. Kemi shumë besim se ky po analizohet me shumë përkushtim edhe nga votuesi ynë, edhe nga aktivistët, edhe nga votuesit e thjeshtë, dhe besoj që me 22 tetor ne do të jemi fitues absolut të këtyre zgjedhjeve. Ne do t'ia kthem qeverisjen qytetarëve pa asnjë dallim, duke ndalur degradimin e drejtashëm të komunës, ka thënë Hodaj.